Fuqia e mujit. Na ishte moti andej lart në kladushën e krahinës kreshnike, afër Jutbinës, një malsor që kishte 2 djem, Mujin dhe Halilin. Kishte edhe një vajzë, Kunjën. Malsori ish I fort, trim, siç ishte vet, ashtu I kishte edhe djemt. Muji se kish moshën sa e kish tatin, dhe ishte I mençur, I matur, I duruar. Ashtu ish dhe Halili I vogli. Mirë po, ati, malsori, ishte njeri shumë nevojtar. Mezi e nxirrte bukën e krypën. Kështu, sa po hodhi shtati I madhi, Muji, e u bë për punë, shkoi e pajtoi rrogtar për bukën e gojës tek një zotri. Ky zotri ishte pasonar dhe e bëri Mujin bari lopësh. I dha tufën edhe e dërgoi në bjeshk të kullos. Këtë punë bënte tani Muji. Ngrihej me natë sa po zinin të faleshin yt e të vagëllonte drita. Vinte një kordhe buke cathëri me kryp në trast, merrte shkopin në dorë, vinte përpara lopët e zotrisë e ngjitej bjeshkëve të larta. I kulloste gjithë ditën. Hante bukën e krypën, pinte ujë të ftohtë kronjve e prehej mrizve. Slinte rrugë e shteg pa shkelur. Hidhej sot këtu, nesër përtej, e shpinte tufën në përkullota të mira. Mbrëmave e kthente në shtëpi, tek I Zoti. Ky dilte I milte e çuditej. Qumshti lum. S'kish en ku ta vinte. Ama Mujin e mbante gjithë me bukë e kryp. Sot mirë, nesër mirë. Një ditë, se di si, Muji I humbi lopët në përbjeshk. I kërkoi pas tragës, s'la lugë shteg pa shkelur, gjerë në të mugetit. Nuk I gjeti dot. Atë natë nuk u kthye në shtëpi. Qysh të kthehej vet? Pa lopët? I Zoti do të bënte poter të madhe. Barinjtë e tjerë, shokët, do ta qeshnin. Si u lodh së bredhuri shteg më shteg e lugë më lugë, kur perëndoi dielli prapa maleve, Muji u uli lodhur e I pikëlluar pranë një shkëmbi. Aty e zuri nata. Një natë e zezë pa yj, pa hën, me që s'kish të bënte, tha të marrë një sy gjumë, të pres gjerisa të agoj dita e pastaj të dalë rishtas bjeshkve për të kërkuar lopët. Mirë po, te shkëmbi ku kish ndënjur të prehej, na qënkëshin 2 djepe me 2 foshnja të njoma. Këto foshnja bërtitnin e qanin me të madhe. Muji u afrua t'i shikoj. I pa se ishin shumë të mitura, dhe ju dhimbsën, I përkundi lehtë djepet e I vuri në gjumë. Mesnate, papritur, u dukën ma I shkëmbi 2 drita të bardha që të verbonin syt. Jo, s'ishin drita, po ishin 2 zana të veshura me dritë. Ato e pan Mujin, tek po përkundte lehtë djepet e foshnjave, e dëgjuan te ku fliste but, ëmbël, edhe u çuditën, edhe e pyetën. Cili je ti? Ç'kërkon në këtë vend? A mos ke humbur gjë send e ke dalë të kërkosh? Unë jam bari lopësh, rrogëtar për bukë e kryp, I thot Muji. Gjithë ditën mbredh bjeshkve pas kollotave. Sot më ndodhi një e keqe e madhe. Humba lopët e Zotit, tim e dola t'i kërkoj. Nata më zuri në këtë vend e ula të prehem, të fle. S'munda të mbyll sy se qanin këto 2 foshnja. Mu dhimbsën e u përkunda djepet. Mezi I vura në gjumë, po ju qini? Ç'kini këtë dritë të bardhë që ju ka veshur fytyrën e shtatin? Ata e njohën sa kaq Mujin se e kishin parë shumë herë nga larg bjeshkve e mrizeve të kulloste e mrizonte lopët. Edhe I thonë, ne jemi zana Muj. Dualëm si çdo natë lart e poshtë në përbot që të ndihmojmë njerëzit e mirë e të drejtë. Ti lam foshnjat vet. Ti Muj, pas ke qenë njeri I mirë, I pas ke përkundur e I pas ke vënë në gjumë. Rrofsh e qofsh Muj. Tani na thuaj. Ç'kërkon të japim ne për të mirën që na bëre? A do forcë Muj? A do të luftosh? A do mall, a do gjë? Apo do dije, do gjuhë? Kërko ç'të duash dhe ne do ta jap. Ja ç'u thot Muji zanave. Mua, moj zana të bardha, më kanë halë në sy barinjtë e tjerë. Më ngacmojnë moj zana, më bien me qaf.
E keni në dorë të më bëni të fort që ti mund të gjithë? Vetëm kaq do, o muj? Kaq, mjafton. I thot Zana Zanës. Motër, a i japi mujt qumsh gjiri që ta bëjmë të fort? I japi motër, po si? Zanat i japin mujt qumsh gjiri dhe e nginjin me 3 pika. Muji e ndjen veten me njëherë shumë të fort sa mund të shkull nga rënja një lizë pjeshke. Zanat i thonë. Pa të shohim muj, sa i fort je tani? Kape atë shkëmb që ke pranë dhe ngreje lartë. Zanat e tregojnë mujt një shkëmb që peshon 3 pënd qe bashk. Muj ulet, e kap shkëmbin e shkull nga vendi, e peshon në duar, e ngrej gjerë të nyja e këmbës. Më lartë nuk e ngre dot. E pastaj e lëshon poshtë. Prapi thot Zana Zanës. Duhet i japim edhe pak qumësht mujit ton, që të bëhet edhe më i fort. Muji pi rishtas qumësh Zane, e kap shkëmbin, e peshon në duar, e ngrej gjerë në gjuhë, më lartë nuk e ngre dot. E lëshon poshtë e ulet të prehet. Ti japim edhe pak gji mujit ton, thon Zanat. E japin dhe një herë gji. Mujit i shtohet fuqia. E merr shkëmbin, e peshon mirë në duar, e ngrej gjerë në brez, ama më larg nuk e ngre dot. Zanat e shohin e i thon shoqja shoqes. E prap du t'i japim gji mujit. Muji pi dhe një herë qumësh Zane e bëhet më i fortë se një dragua. E ngre shkëmbin, e vë në cep të supit, e mban lart dhe qëndron shtyll. Stundet fare. E i pyet Zanat. Më thoni moj Zanat bardha, ku ta flak të shkëmb? Ta hedh në lugjet e verdha apo ta flak në fushë të Jutbinës? Zanat e shikojnë me buzgaz dhe i thon shoqja shoqes. Të mos i japim më gji mujit, se po t'i japim e shem botën anë mban pastaj. E Zanat nisin e pyesin mujin hol për nën e bab, për vlla e motër, për gjithë Jutbinën e krahinën. Ndërkaq hëna e bardh ri lart për mbi kryet të tyre, e i kqyr ndaj ku vendojnë. Hija e shkëmbit të madh nis dhe gjatet përpara, mbi gremina. Në bjeshk del e fryn fladi i freskët i natës. Shushurin gjethet e aheve, këndojnë kronjt e ftohtë e u ambajnë zërin lumenjve që hidhen prag më prag. Si e pyesin mirë, ja se që i thon Zanat mujit. O muj, ne duam të bëjmë vllam. Ti si thua? Vllam më doni, vllam më paçi o Zanat bardha, u thot muj. Kur të jem gusht, do ju thëres të vini të më jepni dorën. Kur t'ju fyen do kush, më thërisni e unë do i hidhem t'ju marr krahun. Të lumë të goja, vllam. Kur të jesh ngusht, vikat do të vime. Kur të na fyen do kush, do të ankohemi. Kur nis të përskuq qielli në agu i ditës, Zanat marrin djepet, i varin me naplungën në shpinë e zhduken, duke lënë prapa një vilar drite. Muj fërkon sytë e mundohet të shoh se çu bë me Zanat. Po nuk sheh veç se tragën e atij vilarit që tretet në përbjeshk. Dhe thot me vete, a mos pash ëndër? Shkon lan sytë në krua. Ujet e ftohtë e këndell. Aty pranë sheh një gur të madh që nuk e mbanin dot as 20 burra bashk. Ulet, e mbërthen me të dy duart dhe e vë në supë. Pastaj qeshe thot, jo, nuk pas shëndër, jo. Dhe e hedh gurin që kërcen gërgj më gërgj gjersa zhduket në lugin. O shëtin gjithë bjeshkët. Del pasaj e kërkon lopët. I gjen të nginjura e si splota. I merr përpara e niset për në shtëpi. Kur bie në fushë të Jutbinës, dielli ka marr gjithë dhenë. Aty në fushë janë mbledhur gjithë shokët e tij. Barinjt e lodrojnë shoq me shoq. Kur e shohin mujin, zënë i hedhin romuze. Zbrite, o ngordhalaq. Muji u vrejnt e nuk u përgjigj. Nuk të hëngrën luqit me gjithë lop? Prap u vrejnt e prap s'u përgjigj. A do të luftojmë bashk? Kësaj here muji qeshi dhe ju përgjigj. Dua, po si, s'ke frikë se do të mbërthejmë me krahët për tokë? Jo, nuk kam. Muji përvesh lërët. Kur ja afrohet bariu më i fortë e mundohet ta rrokas ta hedh poshtë, muji e përfshin në krah. E hedh dhe e pret 2-3 herë në përpëllëmb, pastaj e vërvit 5 kunup përpjet.
barin të shikojnë të trembur. Që nga bërë kështu ky mujën? Dhe prapsen kthejnë shpinën e ikin me vrap. A ka ndonjë tjetër që do të luftoj? Pyet Muj, po s'ka kusht i përgjigjet, se të gjithë ua kanë mbathur me të katra. Muj merr lopët e ja shpihet të Zot. Meri, orti, lopët e gjej bari tjetër. Pastaj kthehet në Kladush të shoh nënën e babën, vëllain e motrën, që atë ditë Muj niste punon për vete. Gjuan bjeshkve, tmerohet uqëria kur i ndjen hapin. Metej niste lufton për vendin e vet. Tmerohet gjithë kralia kur i ndjen emrin.